Lutja e ditës së xhuma. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Falënderimi e lavdërimi janë për Allahun fillimisht para krijimit e dhënies së jetës dhe së fundi pas zhdukjes. I Gjithëdituri, që nuk e harron atë që përmend e që nuk e lë mangët falënderimin për atë. Ai nuk e nxjerr duarbosh atë që i lutet atij dhe nuk i pret shpresën atij që shpreson në atë. O Zoti im, unë besoj në ty dhe këtë e dëshmoj me ty. Besoj në të gjithë engjëjt e tu, dëshmoj për banorët e qiejve të tu, dëshmoj për mbartësit e arshit tënd, për profetët e të dërguarit e tu, të cilët ti i dërgove, dëshmoj për të gjitha llojet e krijesave të tua. Unë dëshmoj se me të vërtetë, ti je Allahu, nuk ka Zot tjetër përveç teje. Ti je i vetëm, një, ti nuk ke shok e ortak e as të ngjashëm. Fjala jote as nuk kundërshtohet e as nuk tjetërsohet. Muhamedi, paqja e shpëtimi i Allahut qofshin mbi të e mbi familjen e tij, është robi e i dërguari yt. Ai e kreu atë që ti i kishe ngarkuar për t'ua komunikuar robëve. Ai luftoi në rrugën e Allahut të Lartësuar, ashtu siç është e vërteta e luftës në rrugën e Allahut. Ai është i vërtetë në përgëzimin me shpërblim dhe është i drejtë në paralajmërimin me dënim. O Zoti im, më bëj të qëndrueshëm në fenë tënde derisa ti të më mbash gjallë. Mos e trondit zemrën time, kur ti e ke udhëzuar atë në rrugën e drejtë. Më dhuro mua nga ana jote mëshirë. Me të vërtetë, ti je dhuruesi i madh. Madhështo e dhuro paqe e shpëtim për Muhamedin dhe për familjen e Muhamedit. Më bëj mua prej ndjekësve e prej grupit të tij. Gjykimin tim, bëje në grupin e tij. Bëje mbarë për mua që të fal namazin e xhumasë, të kryej edhe adhurimet e tjera që ti më ke vënë detyrë. Pjesëto edhe për mua nga të mirat që ti ke pjesëtuar për adhuruesit ditën e gjykimit, se me të vërtetë ti je i fuqishmi, i urti.